Lazını Bahtara Şıhtar, Müslüman, Müşrikli, Diyaspor, Kudüs'ü diyelim. Merasın fes malı, kurban bayram et. Tepesini kiyiz çitirgoy, Abraham'a kaşet malı zat. Çünkü hendin perçiyat, mevafniye ders diyarın evet. Par, zatızdan, zatıdan paç, daşni, harmoni, elim dönü. Mekke tarast, aşte natyrshme që na sikler e se popull mar me i drejtu popull musliman të shqipnis e kodë të cilin bot gëzu me gjithë zama gëzuar me gjithë shpirt fesën ba të kërba në Bajrami që në bashka me të palë nësat feja është qandra që në shpesët e jetë shumë shumë jetëm këtë bot është kalimtare feja është për amëshim e këtu ba të fjalla që të qëtë njerësit të shqipjojnë jet deri toks, po deri qilë që do të napres për lumnit pamatëm. Në këtë rast, masi ndodha edhe një farë smundit, smundit tjo po një farë detyrimit shnësër me tamëthin, do të të fenërojnë gjitha antë e vendeve të botës, njerës që më kanë borime. Të i falenderës për tanë përqinë në shpirtit të malësot, që të më shmërtërin e zërë zbekume që më ka për qalë, nërë që dhe hapat e jetës e dhe më këtë moshë. Në ndatë një jeshë e dy mujë. Dhe të falenderë me gjithë shpirtë që në të atë papë më kamë së në malë të krishtit e cili, e është të bapë i gjithë njërzimit e kërkën me papë për sheshën, këzimit e në shmirtë sheshën të gjithë njërzën plotë, vlasdim e plotë, pagën e harmonim e snezhme. Njëkësisht falënderimet e mija shkojnë për mi të gjitha autoritetet e Vatikanit që më kanë mbanë edhe të urimet e lutjet e tyre, mi autoritetet civile të shtetit Vatikanit, dietarëve, shkencëtarëve, profesorëve, e një kry, naturisht, me kardinalin tem Ashdashën, Ashbëgarën, e me eminencën e ti përtorën. Me këte fanderje do t'jallit vështimin e fanderës për popullin shqiptar që më kanë dhënë urimet e tyre të fillu nga kryetari i Republikës, presidenti Edi Rama, shkërësia ti, të shkërësia ti i merë Ilir Meta, që me urimet e zarta kërkon me qëthmonë me shpërit dashnin dhe vazhdimin e popullin bashkë me presidentin Edi Rama, urimet e për zemër ta shkërësia ti Gramas Rushin, që e më ka qurë përshënët e tijet më laja të forta, gjithë poblët që më kanë rru, e janë lutë për mu që zbashku të endë më kanale e dashënës të malën zëtë, lasdimin dhe pashës më njësë poblëve tonë, e të presim shpresin e malë tijetët që në përët, si u tamë këtë botë, të i bëmi një tjetër, të i një mund gjithë vërën, të i përkrabë atë që janë nevojë, Për me pas, shpërbim më të mëndë që ja kalon Krishtin në dytën e ardhën dytën që dhe në botë. Më falën e dhëtë se Krishtin për para se me unitin qilë, dhe tha poshtetin më të mëndën, të i thana posteve, shtiri duhet për mi smutë e shëroj gjitha lojtë e smutëve. Bërë një që tjemen që janë me miljarda e shqive në sërë që shkatronë familje të botë në marë. Një në dekëm, si kërë ka njallë shënë të shënëndu, shënë të shënkollë, shpirit neri, e shenë të tjerë më rralë, për shtetit pa matëm, përse njeriu nuk vdesë, si ku se i bëjmë rëtvarën edhe ku ishtim dhe njerëzit, e thomi nuk e është marrë jeta, një është nuk jeta, e ljeki jeta vujtive, e ka fillu jeta e lunisë pa matëm, që e gatume me mërdime tona, me vepra tona, me lutë tona, me ndime në bandushme zorës bekume, me tri rëtvarët e ndi, për me pasë, në bëgjime që lorën. Atër, që qëtë exorcizm, ose ku shtetë i lorë, për me eliminu forësat e djallit, me një përsisht edhe së mundet e nëshme. Atër po fillojmë këtë uti, edhe atë një banë për luanit 13, se të ashtë 16 e kam përdoru, se ashtë fjara krisht e kisht, gjdo në shërim o gjda që më të bata, vetëm zohë e vëkume që banë zhjelme, feje e juj, se krisht e tha grusë që për dërë të zakë, fides të të thamë të feje jote, të ka pështimë. A vetëm krisht e feje juj, lutëni që pështimë Po fillojmë pra në latin, lutin e egzorcizmë, i nomin e patrës, e të firë, e të spirë dhe sante. Prinqëm së glorizizmë, që alesës me një sante, mi gjerë dhe kangërë.
defender us and guide us, principles and principles. That's mother of course, and for harm, ponderous, with harm, and evident challenges. Vain exil, hope, is this, and one fish, and the abbey, and Chris Magno. To go to the mother of San Cavanera, the Gaza. Tiri Tradom, San Salantorn, so far, and Chris Santa Gandas. The Brigade of Passes of Cotter Satan, so better persons with the wild captives and homes at the Clancher. Offer us as many as conspect at this much, and this much, with your domain. And the parents that call us a pain of the human is the devil, Satan, the God, with us in a vision of Sadu, and the Gandas. In the name of Nostra Jesus Christ, in the Sedan, the Magra, here in the Iglesia Maria. The Athens Apostles, with the power of Homer, San Sacra, Nostra Autorità de Confisi, ad infestazione de Vos Fraus, and the parents of the Gandas. Exurga Deus, and the Sepente, in which is the Pugin, with the Fasa, with the Fumus, with the Fumus, with the Fumus, with the Fumus, with Exce crucem Domini, fumi de parsa vals visu de tribu de la dictabda, alleluia. Fiat misericordia tua Domini, sobrans con ans parsa. Exce stam stasies homs, imundus Christus, homs satanica, potes homs custum frans adversari, homs tegi, homs congress e diabolica. In nomine de Domini nostri Jesu Christi, eradicare de fogare de Iglesia, panimamus al mando codes. Ac preciutina, ac sangue, das nacuta vals captius ten homs ad ecclesiere. Offer nostras pecies, in aspettatissima, cita antichimas, misericordia Domini. Et apparenta corum sapentum antiquum que es diavo satta, amedicatum et astena visum, non sedugit ambis gendes. Christo dice prostesce, quod pariusum parat per cita razicibe, quod manan samanus spirit virud, quod pariusum per cita abderit et spazit arsini et pamati in ore, quod nan sucio frit non sto tratti, in antares pavus et edit, quod mi iubi copt, e becim in cet prostesce miate, e in bine dispirisciam spirisci not per hebni zame tuiam. Naturisum te orim e fannerim, fannerui, Klerin e shuknish, arshepesh në shkeri senti angel masakran, arshkeri senti në gjesh prendon, shkeri senti në ti në gjesh meten, e gjithë shqiptartë e që janë duhet i duhetën, zotë i mund shpëhia është në bekatit gjithëve, në dritën e pamatën dërshnish që në apetën në amën të kryshtë, ditën e mirë.